Okay. Og mjæl, hætti maður kapsík það er bara. Hvað berði það þegar? Hætti maður kapsík það er bara, spesum og það bója, ha? Hvað kapun þeirra? Vrem, ég kapsík það er varing þú post það er bara, ha, hætti. Ég maður ekki, prurringum var. Og það er tjáli kæra, sem ég stón hálf þetta. Bó, lera, lera, x ég kapið, lera. Hvað þú kapið styrin tímara? Bó, jár, þeir bara, jár, tók þú, hætt, skætt núk bëndot, orre. Hætt, það maður bën, orre. Po thuaj tjera, la, që është kjo, ka emër ajo? Jo, ma kap qik të, thotë Robi, ma kap qik, si e ka emërina? E, bella e madhe, po unë ri gjithë ditën birë djelë të unë në shkallë, gjithë ditën të janë kohesh, ore, vla. Si kur ke halet e dynjas, po pse bëkshu, ore, mjallë? Se bëkshu, se halli hallit nuk i në gjanë, më ka marë mali për maman. Apo se pash dhe mbrem në ender? E dhe ti, o mjallë? Po pse edhe ti? Po ti qape? Po ti qake? Ha? E po ti qape, them? Por unë qa nuk pashë, ore, po ti qape? Po fol ti se ti ke parë më shumë. Ore, fol ti tani se ti e ke parë... Jo, këto i kam unë, mos ma diskutë, lere se i kam unë këto. Qa kje ti, ore? Kush unë, ore? O, mjallë, për qa më tua se më morje mënd e kokës, ore? Do më thuar si e pe ndrë në ndërbardë. Qa ndrë pashë? Me ndrë një mamas, ore? Mos ma kujto mamas se më ka marë mali, mos. Po, a the vetë, ndërbardë. Ua, pjellaj, madhe me këto, ore. Mos ma kujto. Pa, si vetë që i kam parë ndër me maman. Qa të thashën të? Ke parë ndër me maman, dy e... Pra, ma kujto, i rizë a plaza! Ua, po le, le, le. Po le, po... Po le, po nuk e... Rizë, nuk të them, dot. Pas maman e ndër që me thoshte, me lamin nge le rrugve. Me lamin, e? Pa, me lamin, ore. Me lamin më thot se nuk thot dot Mihal ka problem me unë. Po ti, si e pe ndërën? Kë, maman tënde? Tënde nërë, andrën tënde, jo ty me nërë. E. Mos më folore, mjallu. Qa kare? Musi kur isha shtrirë, pa? Më këshin rëthuar të gjithë të fisit. Pa? Unë syti kisha mbyllur, po prap shikojave. Jore. Kur një moment se si mu shfaqë, nuk e mora veshore, vla, më del pjaku para. E? E si kur më thotë, hajde, apo vjen, tha. Vajte ti? U të vejove. O të plaku, ore, shkore, be respektin e se sa ka rojtur nuk do rojere. Ore, o, të rabello, jena metro tyre, plaku di ka vajtur bari 2 metro, kjo të verte plaku, thot. Bari 2 metro? Bravo, babi, e sa e ka kilen? Sarë, flasin. Ja, të vete të djelen në Vareza, të vete të apyës. Ore, jena me kulti, në ndër, them, ore. A, në ndër, në ndër, edhe që tha babi më vonë? Ora, i më thoshte, ore, mjallë, ore, hajde më thoshte. Nuk vi, ore, baba, i thëshë. Ore, hajt, daj mua se të duha, ore. Nuk vi, ore, baba, qa keme mua, i thëshë. Kur një moment, ore, Mihal, vëllaj, më thot, po hajt dhe me mua se të duha. A, sa të pas ka dashur, ara. Qa ke, ore? Sa të pas ka dashur, ara. E ti si u bëra? Si u bere? Nuk doja vetën. Vajtë atë pjesja, po nuk e di qa do me thënë kjo. Asu nuk e di qa do me thënë. Po, që ka diçka, ka. Po qa do ketë? Po konkretikisht nuk di të themë. Po ja se po pjës një miku në tim. Një sekund. Pa pjët e njerë, pjët e njerë. Ta marë qik telefona i mërvesh ka këto. Alo? Qimi? Ku jera, ma qok? Ore dhe gjo, Ilia ka parë baban që ka vdekur në ndër, si kur i thoshte hajde. E kapi përdore, thuj. E kapi dhe përdore, thot. Qa do me thënë kjo? Aha. Aha. Qa thotë, mjallë? Aha. Qa thotë, ore, mjallë? Seriozisht e kjetë? Qa thotë, ore? Qare? O, mjallë. Are, atje. Ua. Mos, ikë, vla, ikë, më shumë rëzit, ikë. O, qa thotë, ore, se më nëzore kërthisë në vëndi, ore, qa thotë, ore? Me thotë qimi tani, që e paskalen Manchesteri për një golë. Ja, këto janë halere, jo këto që thua tjere. Me iku trurit anë, duat të pi një birë, do vish me mua? Si thua? Do vi dhe unë o nami të betë, unë desh di që ati në thua. Ha, ikim pi një birë, hec, meri ato dhe e dikim.